Gjykata e posaçme ka pranuar kërkesën e ish-ministrit të Mjedisit Lefter Koka, ish-sekretarit të kësaj ministrie Alqi Blako dhe 7 pandehurve të tjerë që procesi ndaj tyre të vijojë me gjykim të shkurtuar. Në rast ata gjenden fajtor nga gjykata do të përfitojnë uljen me 1/3 e dënimit, ndërsa për Kleva Kondin, e cila nuk kërkoi gjykim të shkurtuar, procesi do të vijojë me gjykim të zakonshëm dhe çështja u veçua. Seanca e radhës ku SPAK do të lexojë konkluzionet përfundimtare dhe do të kërkojë dënimet për të akuzuarit, do të mbahet në 18 maj ora 9, sipas SPAK Lefter Koka në cilësinë e ish-ministrit ka përfituar rreth 3.7 milion euro rishfet nga tre administratorët, Klodian Zoto, Mirel Mërtiri e Stella Gugalla, për dhënien me koncesion dhe ndërtimin e inceneratorit të Elbasanit. SPAK ka dalë në përfundim se ka mbledhur prova të nevojshme dhe është provuar fakti se nga shoqëria tregtare Alptek Energy Integrated Technology Service janë pranuar faturat tatimore shitje dhe janë paguar detyrime financiare për këto faturat tatimore për disa shoqëri tregtare të tjera për përpunime që në vërtet nuk janë kryer nga këto shoqëri tregtare. Prokuria e posaçme thot se Stella Gugalla, në cilësinë e ortaku të vetëm dhe administratorit të shoqërisë Alptek Energy dhe Klodian Zoto në cilësinë e ortaku të vetëm dhe administratorit të shoqërisë Integrated Technology Service, si dhe i pandehuri Mirel Mërtiri në cilësinë e pronarit faktik të shoqërisë Alptek Energy në bashkëpunim me njëri tjetrin dhe në bashkëpunim dhe me Lefter Kokën ka përdorur një skem fiktive të kryerjes së pagesave të realizuar nëpërmjet dy shoqërive tregtare respektive për të mbuluar dhe për të fshehur natyrën e vërtetë të origjinës së palishme të shumave monetare, natyrën e vërtetë të transferimit dhe të zhvendosjes së tyre, të cilat në të vërtetë përbëjnë përfitim të parregullt si rrjedhim dhe produkt të veprës penale të korrupsionit.